Kanë kaluar gati një orë gjysmë nga mbyllja e protestave të opozitës në 6 rrugë nacionale të vendit. Si e pat këtë organizim të radhës të opozitës? Një përpjekje pak më ndryshe se e protestave në shesh, por asgjë e jashtëzakonshme. Nuk shohme gjë të jashtëzakonshme. Tregon thjesht opozita po përpiqet që të gjej ide të reja, metoda të reja për të rrëshur vëmendjen patjetër të opinionit publik drejt kërkesave që ka, por kaq. Thjesht një përpjekje shtesë, po do të marri kuptim nëse në të ardhmen do të gjejnë ide më kreative dhe më bindse, le themi. Po, jo thjesht idet në kuptimin e taktikave të tërheqjes vëmendjes, por ra parë dhe të lloj përmirësimi të rritjes së besueshmërisë që tek të opinionit publik tek vetë opozita, se kjo më duket sfida kryesore. Sot një në çfarë mënyre, çfarë forme merr protesta, çështja është sa njerëz kanë nga mbrapa. Sot një drejtues lokal i Partisë Socialiste ka bërë një krasim dhe ka thonë të njëjtat forma kemi përdorur edhe ne gati 12-13 vite më parë dhe nuk është se na dhanë në atë kohë një rezultat. Kur flisni për metoda më kreative, cila mendoni se do të ishte formula magjike që do ta bënte imponuese këtë lloj opozite? Se tani ndoshta vetëm për magji mund flasim që jam shumë i shtrenjtë si konsulent për më paguar për dhe një ide falas. Jo, se është duke bëtë se është thjesht çështja e ideve. Je vetëm fjalë kështu kyçe. Po mendoj, po një këshill të vogël, domethënë në vend që të bllokojnë rrugët e qytetarëve, mendoj që do të bllokojnë gjëra të tjera, sepse nuk pa marrë mendje se ato përfaqësuesit kryesor të kryesia e PS-s ka qenë shumë e dëshpëruar që u bllokuan rrugët e Shqipërisë. Normalisht që ka për bllokim të surrelit. Mund të ishte efektive kërcënimi i flamur nokës sot? Që nëse nuk na lini të qetë, ne do shkojmë deri në surrel? Mund ta bëjnë edhe atë, po problemi këtu nuk është problemi në opozita, nuk e ka thjesht me Edi Ramën, se do lej pa gjumë Edi Ramën. Aq po tepër që Edi Rama këto kohë të fundit ka ndryshuar shpesh vend gjumin e tij, ka qenë në Amerikë dhe ka plot punë për bërë në diasporës dhe është hapur dhe fronti diasporës. Por për te shakas, mosbindja civile, se pashë edhe përdorni gazetarët masivisht këto ditë, do të thonë ja mosbindja civile e opozitës edhe për titra lajmësh e gjithë atje. Këto janë protesta, nuk kanë në gjë të madhe të bëjnë me idenë e mosbindjes civile. Mosbindja civile nuk kupton bllokim të funksionimit të shtetit, në forma nga më të ndryshme. Që nga bllokimi institucionesh, vendim për të mos paguar taksat, për të bojkotuar zyrat e shtetit, etj. Por nuk ka, domethënë gjitha këto që janë bërë, prandaj ka thënë ndaj zotëria socialiste janë bërë po përpara, thjesht në atë kohë janë quajtur ndryshe, janë quajtur protesta. Edhe kjo e sot nga ishte protest, që është mosbindja civile, akoma se kemi parë në Shqipëri. Dhe është kuptueshme pse nuk e shohim, sepse mosbindja civile ndodh vetëm në raste ku ke një shumicë dërmuese të qytetarëve, të cilët vendosin që ta bëjnë. Nëse e bëjnë vetëm një pjesë, ka një problem. Do të thonë, imagjinoni tash opozita supozojmë nesër bën thirrje që gjithë qytetarët mos paguajnë taksa. Kjo do të ishte një formë e mosbindjes civile. Problemi është ata që ndoshta reagonin më shumë. Ata që s'do ta paguajnë, pastaj rrezikojnë gjoba, dhe nëse mbeten një pakicë ata që s'do paguajnë, kuptohet që nuk funksionon fare. Prandaj them që mosbindja civile si kusht ka nga mbrapa mbështetje masive pjesës dërmuese të qytetarëve. Do të thonë, një parasysh mosbindja civile, shembullin e vet ideal e ka atë me Gandhin në Indi dhe në fund të atij procesi u fitu pavarësia nga Perëndoria Britanike. Por ishte gjithë India që ishte pjesëmarrëse në atë proces. Po pse?
nuk ka këtë mbështetje masive në Shqipëri. Janë nuk i bindin kauzat e opozitës, pra ndërsa problematikat e qytetarëve në Shqipëri mund të jenë shumë të mëdha kur ngrihesh dhe kërkon vetëm lirimin e Sali Berishës apo je kundër formës apo arrestimit të Ilirmetës apo Tervin Salianit sa do drejt apo të padrejtë atje në këto. Nëse këto janë kauzat e opozitës, shumë qytetarë ndoshta nuk e gjejnë veten dhe prandaj nuk dalin të reagojnë, ka vdekur nervi qytetar apo jetojmë një mirë qeverisje dhe arsyet për të protestuar nuk ekzistojnë. Patjetër, siç e kemi vënë re, kemi 12 mave emigrantësh nga Gjermania, nga Franca drejt Shqipërisë, duan të jetojnë me këtë parajsën shqiptare. Tani çështja është ashtu që në rastin konkret nuk është problemi, disa nga kauzat janë patjetër që nuk janë kauzat e elektoratit shqiptar. Çështja e lirimit të Berishës natyrisht që nuk tërheq asnjë lloj vëmendje nga elektorati gri, aq më pak ajo e Metës pastaj. Zbesoj se do kishte dikush që është asnjanjës ose është i mërzitur i lodhur nga politika që do dali të protestojë për Berishën ose Metën. Por paradoksalisht opozita kauzat e veta i ka më të mira dhe më të forta se sa kur, mendoj unë, të do vim ke opinionet personale. Për shkak të atyre që shohim si fakte, Shqipëria është sot nga vendet më korruptuara, mos më i korruptuari në Europë. Kemi, nuk e di se sa qindra mijë shqiptarë që kanë mjekur dhe e bëjnë qartë pse ikin, për shkak të mungesës së shpresës, perspektivës, cilësisë ulët në shërbimet publike etj. Etj. Do më thënë, problemet ekzistojnë dhe kauzat e opozitës janë absolutisht funksionale, në një normalitet do t'ishin ndezëse dhe mobilizuese. Problemi këtu është që një në radhë të parë opozita luan një teren shumë të vështirë, sepse është një shumicë e cila ka kapur përmes strategjie shumë efikase klienteliste një pjesë të popullsisë, e cila me aq pak vedje dhe kulturë politike sa kemi në shqiptarët nuk e vetë shumë mendë se që bëhet në të vend, shikon vetëm rrogën që do marrin në bordero, pa fol pastaj për avantazhet e tjera që ka, fondet, paratet, gjitha të tjera, edhe mbështetjen në fakt nga bota e errët, ndërkohë që në anën tjetër edhe opozita vetë ka problemet e veta, masi u masakrua gjatë tyre 2-3 viteve të fundit në luftën e saj civile. Edhe tani që është pak më e konsoliduar, problemin e ka që nuk arrin dot ti bind njerëzit që është grupi i njerëzve që është forca politike që do t'i ndryshonte gjërat në mënyrë themelore, dhe ky është problemi madhor, mendoj unë. Kjo çështje e besueshmërisë nuk është çështje thjesht e mënyrës, metodës që ti zgjedh për të bllokuar. Mund bllokosh Surrelin, mund bllokosh gjithë institucionet e Shqipërisë, po duash, por nuk ndryshon gjë nëse nuk ke mbështetjen dërmuese, nëse nuk krijon një lloj energjie opozitare, jo thjesht tek mbështetësit e Partisë Demokratike, po tek opozitare brenda shoqërisë në vetvete. Kjo gjë ka ndodhur në Shqipëri më parë. Ja kanë dalë të bëjnë socialistët në 2013, për shembull, në një farë mënyrë, ja ka dalë Berisha në atë shembull në vetë të 2005-s, kopjet e tërsisht 2005-a, se kopi ishte një nga elementët, por në këto moment nuk e shohim, nuk e kemi këto lloj energjie, këto lloj frime. Njerëzit janë edhe pak të topitur, të lodhur, mos besues, skeptik ndaj politikës. Kështu që vështirësit pa tjetër që opozita i ka të mëdhaja, por në fund fundit është opozita i ka dalë për zëtë këse pune, kështu që është detyre saj që ta të gjejë mënyrën e dur për të bërë e besushme dhe për të ndryshu vetën të atë parë. Po sa rritë të ndryshu do të vetën si të ndryshu Shqiprinë.